Shkojmë live tani me zonjën Voltana Ademi nga bashkia e Shkodrës, ndjekim kryetaren e bashkisë. Panik e pa siguri tek stafet mjekësore e pacientët e spitalit. Edhirama e din mirë se Shkodranët nuk kanë marrë asnjë pagesë nga fondi i deklaruar për situatën e fatkeqësisë natyrore. U është shkurtuar numri i familjeve në ndihmë ekonomike. Ju dha vetëm një muaj, ndërsa ju premtuan 2 muaj pagesë. U janë sjellë deri më tani 200 pakë ndihmë ushqimore për 250.000 banorë. Shkodranët e panë me sytë e tyre se me urdhër politik, Këshilli Bashkiak Monist nuk e miratoi paketën e lehtësive financiare të propozuara nga ana ime. Prandaj u bë thirrje publike të gjithë këtyre të mos përdorin në asnjë mënyrë politikën për të sulmuar qytetarët e Shkodrës. Nëse qytetarët në Shkodër nuk do të respektonin masat kufizuese e nuk do të përbënin përpjekjet e tyre, ashtu sikur se u përpoq sot ta faturonte Rama edhe Lleshaj, atëherë kryeministri dhe i gjithë shteti nuk do të merreshin 3 ditë me tregun e kombinatit në Tiranë. Nuk ka nevojë që Rama të shpik ndonjë armik tjetër. Për Shkodrën, Shkodrante dhe tonë shqiptart, armiku i vetëm është COVID-19. Si që kam kërkuar disa herë, edhe sot, kërkoj që të rritet numri testeve për qytetarët, për të identifikuar dhe shkëputur zinxhirin e infeksionit në Shkodër. Po kaq emergjente është edhe mbështetja financiare dhe ushqimore, pasi qytetarët janë në vështirësi të sigurimit të bukës së përditshme. Kam ofruar dhe ofroj edhe sot të gjithë bashkëpunimin për te kalimin me sa më pak probleme të situatës së rëndë të pandemisë, edhe pse deri më sot gjithçka ka rënë në vendin veshin e shurdhër të qeverisë. Të dashur bashkëqytetarët e mi, u bëj thirrje të gjithëve ju që të respektoni të gjitha kufizimet e vendosura e të dëgjohet zëri i mjekëve dhe i profesionistëve. E të bëjmë të gjithë bashkë që këtë situatë ta kalojmë pa pasoja për Shkodrën, pa pasoja për të gjithë Shqipërinë. Për qeverinë kam një lutje. Ti vi në ndihmë qytetarëve të Shkodrës, banorëve të saj kudo ku janë. Të mundësoj testimin e cili do që ka patur kontakte me personat e infektuar apo që raporton simptomat të ngjashme me COVID-19. Të bashkëpunoj me institucionet lokale për të përballuar të gjithë këtë krizë e pasojat e saj e të mbështesë qytetarët në nevojë. Sigurisht ka nevojë edhe biznesi i Shkodrës. Kjo është lutja ime e nga ana tjetër shpresoj që të gjithë në Shkodër të jenë mirë e të mos kemi më shumë vështirësi se sa kemi pasur deri më tani. Ishte zonja Voltana Ademi, kryetare e bashkisë së Shkodrës, e cila kërkoi edhe një herë rritjen e numrit të testimeve për qytetarët, ndërkohë që kërkoi prej tyre të respektojnë masat edhe të dëgjojnë mjekët. Qytetarëve, tha Ademi, u premtuan 2 muaj pagesë, ndërkohë që kjo nuk ndodhi. Shkojmë në publicitet, rikthehemi sërish pas pak.